Jemi rikthyer tani në kondin ton të bisedave ku japim këshillat nevojshme, këshilla shumë të rëndësishme, sidomos kur bëhet fjalë për sëmundshmërinë e fëmijëve tanë të vegjël. Po, dhe dihet që shtatori përveç se hap dyert për nxënësit, hap dyert edhe për pirozat. Edhe shqyen dyert padje. Shqyen e vërtet, edhe dihet edhe prindrit që kanë pak eksperiencë dinë që bo vjen shtatori, fillon shkolla, fillojnë edhe virozat. Ka qenë një muaj i ngarkuar, por kam përshtypjen është një muaj i ngarkuar në çdo vit që vjen e që ikën. Edhe për këtë do të diskutojmë me pediatren ton Zirina Sheme, mirëseri. Mirëmëngjes doktoresha. Mirëse u ngjej. Shumë kënaqësi të kemi këtu. Po patjetër, patjetër është kënaqësi e madhe. Doktoresha Zerina është edhe shumë në rrjetet sociale, është aktive. Shumë në ndihmë të zonjave të cilët kërkojnë këshillat nevojshme dhe prandaj e kemi sjellë sot në program të japim këshillat, përfitojmë nga njohuritë e tua. Tani, shtatori, siç e tha dhe Julka, shtatori që lan pas ka qenë një periudhë e cila ne pam vetë e ndjem mbi lëkurë, si të thuash, me fëmijët tanë që kishte shumë viroza, pati një lloj shpërthimi, po përgjithsisht kjo vjeshta është stin virozash. Cilat janë ato cilat janë më të përhapura praktikisht, ato virozat që ne i kemi prezente tani të fëmijët tanë? Çdo stin ka virozat, ka infekcionet e veta. Mm-hmm. Një fëmijë sëmuret 3-4 herë në vit, dhe kjo është normale. Nëse kalon më tej, atëherë duhet të shqetësohemi. Vërtet? 3-4 herë është normale? Është normale, okay. Sepse ndryshon stina dhe stili veshjes, luhatjet e temperaturave me disë ditës dhe natës, dhe këto shkaktojnë këto katare stinore, ose rrufën e zakonshme, okay. Ku janë infekcionet më të zakonshme. Të zakonshme. Nëse këto shoqërohen dhe me virozat të stinës që kalojnë edhe të rriturit, atëherë mund të komplikohet situata, por do të thosha që çdo infekcion i moshave pediatrike fillon te hunda dhe fyti. Shenjat. Tu nisë gjitha, po. Mirë, ndalemi tek shenjat, me që kalove direkt, po. Shenjat janë rrjedhje hundësh. Tu dalojnë disa lloj sekrecionesh, në qoftë se janë të ujshme, të tedukshme, themi për një katar stinor, themi për një gjendje virusale. Mjeku pediatër e dalon shumë mirë, në qoftë se sekrecionet janë të verdha, të trasha, ose ndonjëherë bëhen dhe jeshile, atëherë këto janë mikrobike, duhen trajtuar me antibiotik. Mm-hmm. Dalon në ngjyrë kjo. Në ngjyrë, po, dhe tek skuqja e fytit ku mm-hmm. sekrecionet janë të trasha ngjitse. Mm-hmm. Kam një e kemi sudat në gjithës. E kemi. Pra, do të thosha që stina e vjeshtës për shkak të lagështirës nuk ka vetëm katare, stinore, por ka dhe streptokokun, beta hemolitik kryesisht dhe stafilokokun. Janë infekcione bakteriale që trajtohen ndryshe. Okej, okay, po janë këto mikrobe që meren nga kontakti i fëmijëve me njëri tjetrin, apo si? Ekzistojnë në ajër, varet nga imuniteti i fëmijës edhe receptiviteti, sa i mbjeshëm është fëmija ndaj këtyre mikrobeve. Kur flasim për këtë common flu, për këtë gripin stinor. Gripin stinor, bravo. A? Për gripin stinor, sa ditë është normale që fëmijët tanë t'i lëmë ashtu me rruf, pa ndonjë trajtim specifik? 3 ditë. Një katar i stinës zgjat 3 deri në 5 ditë. Është një temperaturë e lehtë, 37.5, rreth 38. Si që thamë, sekrecione nga hundët, në një kol e thatë ose jo, dhe në gjendjet më të avancuara mund të ketë të vjella dhe një diare që kalon shpejt. Më dole fiks ku doja të shkoja me anë të kësaj bisede, sepse muajin e kaluar dhe vazhdon akoma, po nuk mund të flasë dot për të ardhmen në këti muaj se jemi thjesht në fillim të tetorit. Një ndër virozat më të shprehura, më të mëdha që kishte domethënë një shpërthim të madh dhe i dëgjoj kudo, ishte kjo viroza me gastrointestinale me bargë të vjella, siç quhet ndryshe, që fëmijët praktikisht e morën masivisht. Me të vjellat pa pushim, ë? Po, sepse nga që e kaluam edhe ka shumë arsye, duhet bërë studime, domethënë kush është shkaku. Shkaku.
Por në përgjësi ato trajtohen si rregullime gastrointestinale të stinës dhe trajtohen vetëm me perfuzione nga goja ose qetësues të diarres që janë të thjeshta, gjenden në farmaci të tipit tasektan për ta ndihmuar fëmijën. Pra nuk është se duhet të shqetësohemi. Nuk janë. Se ne prindrit e kemi këtë. Nuk janë shqetësuese. Jo, shqetësohemi se nëse vjedh fëmia 14 herë, sigurisht do shqetësohesh, edhe normalisht duhet shkosh të marrësh ndihmën. Ka nevojë vetëm për kujdesje. Për kujdesje dhe për hidratim. Okej. Okay. Shumë mirë. Jo, ndonjë virus tjetër që është në qarkullim apo pritet të na vi tani në muajin tetor? Virusi respirator sincicial. Është emrin e paskat lezetshëm po. Paskat i lezetshëm doktor Leça sa emri. Ja, prek rrugët e poshtme të frymarrjes, bronkiolet dhe shkakton dhe bronkopneumoni. Ky është i zakonshëm në këtë stin. Fëmija nuk ka vaksin për këtë virus. Sa do të thonë se ti mbrojmë? Mbrojtja është thjesht me mjekim simptomatik që do ta themi më poshtë. Me shirupet e kollës, me aerozolin dhe me lavazhin e hundës, që është e para. Okej. Okay. Doli aty ku, po na çon vetë në intervistë, doktoresha, aerozoli. Aerozoli nazal, janë disa mjetet të cilat janë vërtet, nuk e di të nevojshme, apo jo, po ndonjëherë të zgjidhin punë. Për shembull, sa shpesh duhet ta përdorim aerozolin tek fëmijët tanë? E keni fjalën për aspiratorin nazal, që është për të thithur. Të hunda. E hunda, po. Kurse, ajo me mask... është aerosoli. është hidhet aerosoli, ka një folie. Atë mundur, po. Dhe kjo vlen vetëm për infekcionet e rrugve të poshtme të frymarrjes. Bronkioliti dhe bronkopneumonia. Kur kola është shqetësuese, e lodh fëmijën edhe gjatë natës, fëmija nuk merr dot ushqimin. Ndihma e parë që mund t'i japim është aerozoli. Aerozoli. Mjeku përcakton në bazë të situatës shëndetësore të fëmijës, përcakton se çfarë duhet i hedhë brenda. Por në kushte shtëpie mund të fillojmë thjesht me ujë fiziologjik. Uji fiziologjik ka veti që lagështon sekrecionet, kollën e thatë, sepse çdo katar fillon me një kollë të thatë dhe mbaron me kollë të njom, me sekrecione. Aty, kur... Piqet kolla, thot populli. Piqet, tamam, ashtu është. Kur fillon kolla e thatë, vetë maska me aerozol i zbut sekrecionet e bronkeve dhe qetëson kollën në një farë mënyre. Mjeku pastaj do shikojnë nëse duhet përdori antiinflamatorët që janë kortizonik dhe bronkodilatatorët. Janë dy ilaçe që hapin bronket dhe qetësojnë atë edemën e bronkeve e cila provokon sekrecione dhe I shkrin sekrecionet? I shkrin, po. Kjo përmbajtje. Në aerozol mund të hedhim jo vetëm këto të dyja, edhe shirupe fluidifikuese që i hollojnë sekrecionet dhe ato llogaritet masa për kilogram pesh, mund të hedhim dhe antibiotik të tipit amikacin, kur e gjukon mjekur që ka nevoj. Me skemën e mjekut. Është një metodë bashkohore, nënat kanë frikë, po në fakt, në qovë se respektojnë edhe kohës gjatja. 5 minuta, jo më shumë se 15 minuta, sepse lagështia e tepër favorizon bivendosjen e infekcioneve sekundare. Shtu që duke dashur t'i bëjmë mirë, duke e përdorur shpesh pa kriter, aerozolin, e mbi ngarkojmë mushkërinë.